Përshëndetje, miqtë e mi. Mirë se vini në kanalin tim Tea Tarot. Për lexime personale më kontaktoni në Instagram Tea Tarot 2025. Dhe tani do të marrim disa mesazhe toksor dhe qiellor të universit. Dhe fillojmë. Në çdo gjurmë që lë në tokë, dua të lë vetëm dashuri dhe paqe. Në çdo frymë që marr, ndi energjinë e dashurisë që bashkon tokën, qiellin bashkë me mua. Toka më mëson të dua veten dhe botën, sepse dashuria nga brenda përhapet dhe jashtë. Kur ndihesh vetëm, shiko lart, dikush po të dëgjon. Qielli mban të gjitha fjalët që nuk arrit të thuash. Është dëgjues i shpirtit tënd. Në çdo tokë e qiell që shoh, ndjej fuqinë e dashurisë hyjnore që na lidh të gjithëve. Dashuria që ndjej për tokën është drita që më mbush dhe më bën të ndihem e plot. Dashuria e tokës më mëson të jem e duruar, e butë, si zhda e lehtë që përgëdhel petalet e luleve. Toka është shpirti im i gjallë dhe dashuria ime për të është fryma që më mbush me jetë. Kur kujdesem për tokën, kujdesem dhe për shpirtin tim, sepse jemi të lidhur thellë. Në çdo rrezë dielli dhe pik uji ndij energjinë e dashurisë që lidh çdo gjë. Dashuria qiellore dhe toka bashkohen brenda meje. Asnjëra për tjetrën nuk do të ishte plot. Pra gjithmonë do të ishim bashkë. E lejoj veten të ndihem e dashur jo sepse meritoj gjithmonë, por sepse dashuria qiellore nuk ka kushte. Këto ishin disa nga mesazhet e qiellit dhe të tokës. Faleminderit shumë miqtë e mi. Mos harroni të më bëni subscribe në kanalin tim Tea Tarot.